Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të vizionit të pasdites dhe jemi me Anisa Sal, vajza e cila vetëm pak ditë më parë krijoi një shfaqje me personazhe të cilët tashmë janë bërë dhe virale, apo jo Anisa, mirë se vjen. I kemi edhe këto krijimet e tua që janë frymzuar nga folklori vendas, apo jo për shfaqjen e Roza Fatit. Po. Ne do të flasim gjerësisht në fakt për shfaqjen, nuk e di nëse e kishe imagjinuar gjithë vëmendjen që do të merrte, por do ndjekim fillimisht një material dhe rikthehemi më pas me bisedën. Piktura dhe skulptura janë bërë pjesë e pandashme e jetës së saj. Anisa Sala ka si pasion punën me fëmijët dhe për këtë arsye i pëlqen që të jetë krijuese e kukullave. Vetëm pak ditë më parë, Anisa krijoi 5 kukulla për shfaqjen Roza dhe Fati, një shfaqje e frymëzuar nga folklori vendas, dhe ishte ajo e cila realizoi personazhet kryesore. Artisten e gjejmë gjithmonë në teatrin e kukullave mes krijesave të saj skenike. Si u frymëzua Anisa, çfarë i ka mësuar eksperienca e saj në teatrin e kukullave prej disa kohësh? A emocionohet Anisa gjatë shfaqjes? Si ndihet ajo kur të gjithë fëmijët po argëtohen me kukullat që ajo ka krijuar? Të gjitha këto do të na i zbuloj sot në vizioni pasdites, piktoria dhe skulptoria Anisa Sala. Anisa, kur krijove këto 5 kukulla, e kishe menduar që do të merrni kaq shumë vëmendje? Ta nisi me këtë? Me thënë të drejtën, jo, realisht, nuk e prisja të kishin kaq shumë vëmendje dhe padyshim që çdo lloj, çdo artist kur krijon një punën e vet, kërkon që të ketë sa më shumë audiencë dhe pëlqim për punën që ai realizon. Dhe me thënë të drejtën, këto kukullat unë që kur më besua në fillim, u emocionova shumë dhe mendova që do t'i realizoja si mos më mirë. Pastaj, pasi më besua tekstin nga Erion Kame, mund të themi, e lexova dhe u përfshiva goxha në botën e tyre dhe u ktheva shumë kohë më përpara. Si ndihesh sot që realizove një punë të tillë dhe që pati mund të themi një sukses? Besoj për ty është shumë e rëndësishme. Jam shumë e lumtur dhe me thënë të drejtën jam akoma shumë e emocionuar kur i shikoj këto kukulla. Nuk e di, mendoj që tani janë bërë pjesë edhe imja. Dhe them që besoj do realizoj edhe po ashtu kukullat të tjera. Unë besoj që të gjitha kukullat apo krijimet e tua për ty janë të veçanta. Pra, secili ka patur kohën e vet, të zhdashur patjetër edhe të kesh frymëzimin e krijimit. Do na i prezantosh pikë së pari se i kemi renditur këtu, po duat na i prezantosh. Atëherë, i pari është Pali, është Rozafa, është Fatja, është Plaku dhe Gjoka. Tani, janë personazhet e shfaqjes Roza Fati, që është vendosur para pak kohësh në teatrin e kukullave premier. Dhe si që tham, janë frymzuar nga legenda Roza, po, është përdorur pa dyshim pjesa e zonës së Malsisë, së Shkodrës. Ne jemi munduar që t'i përshtasim si mos më mirë dhe mendoj që kemi arritur aty ku duhet. Patjetër, pra shko sa u pëlqye kaq shumë si shfaqje. Tani më trego pak, ti ke prej 9 vitesh apo jo që merresh me krijimin e këtyre veprave që ma gjepsin të gjithë fëmijët, si që ta shqim fillim? Atër, unë kam kisha 9 vjetë më sakë, se tani jam shkëputur nga pjesë e teatrit kukullave dhe i qendrës kombëtare kulturës për fëmijë, që jam marrë realisht me kukullat, por që nuk ose më shbesuar e gjithë shfaqja, mund të kemë marrë pjesë në skenë, mund të kemë marrë pjesë dhe me thënë duke bërë maskot, por jo të gjithë shfaqjen si shmu besua kësaj herave. Dhe them që ishte goxha, kjo ishte tamam pjesë e imja. Çfarë të frymëzoi për këtë shfaqje që të bëje këtë punë, pra për të ndalur edhe pak më gjerësisht e kjo? Unë me fëmijët kam vite që merrem dhe them që desha dhe personazhet të përshtateshin si mos më mirë dhe të ishin, mos të ishin në thjesht ajo legjenda e mirëfillt dhe unë desha t'i ktheja dhe pak më pjesë që fëmijët ishin pak më gazmor, të përshtateshin mirë, të pranoj mirë nga publiku, nga fëmijët dhe mendoj që i është arritur kjo pjesë. Do na tregosh pak për hapat që ndoshin në krijimin e tyre, pra sa kohë të mori, se besoj që pavarësisht se në shohim rezultatin final, të ka marr pak kohë. Ka marrë goxha kohë, një muaj e gjysëm, por në qoftë se më do më mbasoj akoma më shumë kohë, pa dyshim që në do vazhdojnim akoma më shumë. Një muaj e gjysëm të rrimin e të pesë. Për të të pesëta, dhe skena. Dhe skena që është bërë për kuklat. Por, do me thënë, ishte një kohë shumë e kufizuar për mua dhe
Un kukla krijohet që nga polisteroli, ju shkën krijuar mekanizmi kukllës brënda që të ketë do me thënë levizhë marin dhe çdo lloj gjë jetë më sa më praktike për aktorin që e mban dorë. Do me thënë të gjitha çdo gjë është krijuar nga e para, është veshur me polisteroli me gazet, pasaj është pikturuar kukla lart, pasi të kuptohet që është gdhëndur kukla dhe çdo gjë do me thënë është krijuar nga... Zero dhe flokët janë marrë, po ashtu dhe kostumet janë qepur, janë qëndisur gjitha. Kush e rezultatin final duket e thjeshtë, po si është për ty? Apo dashmë që ke kaq shumë vite, nuk të bën më përshtypje të duket një punë lehtë? Jo, nuk është realizimi i kukullës, me thënë të drejtën, nuk është një punë lehtë. Thash, për mua e gjithë shfaqja ishte për herë të parë, pavarësisht kisha marrë pjesë asistuar edhe në shfaqje të tjera, por kisha më pak, nuk kisha pesë, për shkak mund të kisha një kukull në butafori, mund të kisha skenë për të bërë, por jo tamam kukullën me mekanizëm dhe me këto dhe them që është ka dalë goxha. Dalemi pak tek ti. Ti ke studiuar për pikturë dhe skulpturë? Un kam studiuar për skulpturë keramik. Keramik. Kështu që piktura jo, nuk ka përsëritje në keramika, keramika përmbledh pikturën, që do thotë ne kemi ngjyrën gjithmonë në keramik. Çdo lloj objekti që ne mund të bëjmë në keramik e glazurojmë dhe padyshim që ne jemi dhe piktor. Si ka nisur pasioni për skulpturën? Si është përfshira nisa në skulpturë? Fillesat e mia me thënë drejtë nga qenë që në vogli dhe i me më ka ngulmuar që unë të vazhdojmë të bëhem një piktore, por unë duke vazhduar kur fitova konkursin, më pëlqeu të vazhdoj edhe skulpturën dhe thash skulptura do t'i përmbledhi të dyja dhe kështu ndodhi realisht unë i ushtroj të dyja. Gjete atë terreni që kisha menduar para se t'i futesh e shkollës, se shpesh herë praktika nga ëndrat, idetë që kemi është ndryshe. Për ty ishte po ashtu siç e kisha menduar dhe ëndërruar? Unë jam shumë këmbgulse, unë jam shumë këmbgulse dhe çfarë do lëgjë që realisht e kërkoj, deri në fund e çoj për ta realizuar dhe shqyqyr Zotit dhe me besimin Zot, çdo gjë deri tani ka qenë në pritshmëritë mia. Po, sa ta ofron edhe tregu shqiptar në skulpturë që ti t'investohesh, të tregosh veten, t'japësh maksimumin tënd? Atëherë, dhe me thënë drejtën, piktura në tregun tonë është më e vlerësuar, mund të themi, dhe më e pranuar nga njerëzit. Dhe shpesher, unë për veten time, arrit me thënë shqitjet ose porosit i kam në pikturë. Kam patur edhe në skulpturë, mund të themi tek pjesë e reljeve dhe këto, por që gjithsesi janë më të pakta pjesa e skulpturës. Sa vite kesh e ke përfunduar universitetin për skulpturë? Kam 12 vjet. 12 vite. Tani, besoj që ende ruan kontakte edhe me të rinë të cilët përfundojnë studimet për skulptura, po kush e ka pasion, vendos ose jo që të jetë pjesë e universitetit. Si ka ndryshuar sipas te kjo qasja që kanë të rinë për të ndjekur skulpturën si deg? Gjithmonë në pjesë e skulpturës ka qenë më e vakët sesa pjesa e pikturës. E shikoj ndoshta pak më të vështirë, por unë mund të them që e shoj kjo... më të vështirë në realizim. Po, më të vështirë edhe në realizim, por edhe mund të themi në tregun që nesër ai do përballet, në pjesën e punësimit dhe në pjesën gjithçka, domethënë. Por si është realiteti në fakt? Të jep më shumë mundësi skulptura the? Është më e lehtë për t'u integruar në punë? Atëherë, unë them që është më shumë pjesë e vullnetit të njeriu, të artistit, që këmbgul në atë çfarë kërkon dhe unë mendoj që çdo gjë arrihet me punë. Dhe pra shkosa ti ke arritur patjetër që ashtu duhet jetë. Tani nisur jo vetëm nga kjo shfaqje, po edhe nga realizimet të tjera që ke patur, si funksionon në momentin që përgatit personazhet që do të jenë pjesë e një shfaqje? I çon në sken para se ti përfundosh në mënyrë që ti përshtasësh koloret, çdo gjë tjetër të jetë në sinkron? Si funksionon në këtë aspekt? Për shembull, unë kam punuar edhe në maskot në teatr. Maskotën padyshim që do ta përshtasësh dhe aktori do ta provojë, do ta vëjë në kokë, domethënë si do t'i qëndrojë dhe padyshim do bashkëpunosh edhe me aktorin edhe me regjizorin e shfaqjes për çdo lloj ti veprimi që mund të bësh, si dhe si qëndron. Që të përshtatem, po thua. Po. Cilat janë disa nga vështirësitë që mund të hasen në krijimin e kukullave? Ti thej që kërkon goxha kosi, është dashur për. Po, realisht kukulla çdo lloj elementi që ti vendos, ti do t'ja përshtasë si mos më mirë dhe do t'a gjesh. Por mund të them këtë gjë që kukulla si profesion këtu tek ne nuk ushtrohet. Do me thëmë për mua ka qenë gjere dhe shumë pak në vëndin tonë e ushtrojnë profesionin e kukullës edhe që mund t'a punojnë. Unë për vetën time kam fituar në teatr nga ish kolegë të mi më përpara dhe jo se ma kanë dhuruar, po them vetëm thjesht duke parë dhe duke këmbgulja ime që unë ta krijoj. Edhe ka bërë që ti jesh edhe më e lidhur, besoj. Po, pa dyshim.
Në momentin që ke këto kontaktet edhe me fëmijët, si të duket, a e kanë atë dëshirën për qënë pjesë e shfaqeve të teatrit të kukullave? Dikur ka patur një ngërç me këtë gjë, edhe me frekuentimin e teatrit kanë përshtypjen, të paktën nga çfarë rezultante, me shifrat që ishin pak në ulje për ata që mund të kishin interes për të ndjekur, si ka ndryshuar kjo gjë? Duke qenë se ke punuar edhe për një kohë gjatë dhe e ke parë besoj se si ka qenë qasja e tyre. Fëmijët gjithmonë e kanë dashur pikën e teatrit të kukullave. Pjesë e pauzës që ndoshta mund të ketë qenë pjesë e pandemisë, mund të themi, por që gjithmonë ndër vite unë e di që teatri i kukullave frekuentohet gjithmonë nga fëmijët. Nisur nga kjo eksperiencë. Të thash, kjo eksperiencë mua të paktën më surprizoi shumë se pati goxha rezultat dhe u pëlqye nga publiku. Ti më the që e shkëputur disi nga teatri i kukullave, pavarësisht se kam 8 muaj që jam shkëputur dhe unë realisht e ndjej akoma pjesë vetëm aty, pavarësisht se kisha 9 vite që punoj aty. Por tani jam në një institucion tjetër prapë të rëndësishëm të kulturës, jam te Galeria Kombëtare e Arteve. Që po ashtu, patjetër të bën të shpresha të pasionin që ke për këtë formë të artit tënde, apo jo? Padyshim, unë them që nuk do ta shpresoj. Krahason do të dashuri që ke patur për teatrin e kukullave dhe galerin tashmë? Është komplet tjetër gjë, si teatri i kukullave dhe Galeria Kombëtare e Arteve është tjetër gjë. Por që unë them që ngelen institucione shumë të bukura të kulturës dhe pse jo unë shkoj vetëm gjithmonë pjesë artit këtu. Nëse sot nisur edhe nga eksperjenca që pate dhe reagimet e shumta që ishin mjaft pozitive, do të kërkoje që të rikthehej te teatri kukullave, ndoshta jo me kohë të plot, po të paktën për disa shfaqe. Do kishe dëshirë sepse besoj që ishte realizim shumë i mirë apo jo? Atëherë për realizimin e kukullave padyshim që mua po të më besohet prapë, do jem gjithmonë pjesë që do kontriboj për atë gjë. Dhe nuk më bëhet pengesë puna që un jam. Që do të thotë pse jo? Derisa un tani mendoj që kam arritur mirë dhe mund të realizojmë prapë. Ka një vend për anisën ku i pëlqen të frymëzohet, të punojë, se thon për të gjithë artistët e kanë një vend të tyrin ku frymëzohen më shumë dhe punojnë më mirë. Ka të bëjë kjo për ty apo nuk ka rëndësi? Realisht, jo, është shumë e vërtetë kjo gjë. Un kam një studion time dhe realisht aty mund të bëj çdo punë time dhe prodhimtarin time që. Një pyetje e fundit dhe pat mbajt më gjatë, cila do t'jenë ndoshta edhe projektet e radhës që ke menduar tashmë, që jete galeria, po që ndoshta edhe mund të ofrohen jashtë galerisë si po? Unë kam ngritur me thënë të drejtën, tani jam duke aplikuar për një projekt, mendoj për fëmijët, fshatrat e Tiranës, që po ashtu për të çuar realisht shfaqje, ose dhe pse jo workshopën në pjesën e pikturës edhe skulpturës. Mendojmë që e kanë të nevojshëm realisht këto fshatra që të kenë sa më afër artit. Duke sikur nuk të ndahet shpirti nga fëmijët. Jo, unë vazhdoj punoj edhe privatisht me fëmijët dhe jam pjesërsh kuratore ekspozitave të tyre. Më vjen mirë në fakt edhe duke sikur edhe bën një punë me shumë dëshirë dhe je lidhur me atë që është publiku yt, patjetër që puna është edhe më e mirë siç ka qenë në rastin e Roza dhe Fati. Unë të falenderoj shumë Anisa dhe të uroj shumë faleminderit ju. Ishte shumë kënaqësi të kisha për mua. Faleminderit. Edhe të shkojmë në këtë moment në një hapësirë publicitare, rikthehemi vetëm pas pak.